Një telefonat për shpëtim, e mbërritur pranë emergjencave civile, bëri që forcat e FNSH-s, AZM-së Shkodër dhe banorët e zonës të mos hezitojnë të ndërmarrin rrezikun dhe të nisën drejt Qafë Thores, mes për mes dëborës, e cila kishte arritur lartësinë mbi 4 metra. Roja një bujtine, Pjetër Lulashi, ishte në rrezik, pasi godina që ai kishte në ruajtje ishte izoluar dhe mund të shembej nga momenti në moment. Misioni duke i pamundur për kreun administratës së zonave të mbrojtura, por më në fund, pas më shumë se 5 orëve rrugë, ata arritën ta shpëtonin dhe më pas ta evakuonin Lulashin duke shmangur një tragjedi. Më duket diçka si e paarritshme. Por fal kontributit atyre djemve të FNSH-s dhe Rangers të administratës zonave të mbrojtura u bën shumë revokimi i këtij banorit i cili ishte roj në një bujtinë në Qafën e Thorës. Me reshit e ditëve të fundit dhe konkretisht me datën 25, pronari i bujtinës njofton emergjencat civile në qarkun e Shkodrës dhe prefekturën për nevojë për ndërhyrje pasi trashësia e dëborës kishte arritur në ato përmasa që ndërtesa po rrezikoi të shëndej. Ishte një ultim mjaft i vështirë që ka zgjatur rreth 5 orë vetëm dalja nga pjesa e bogës deri tek bujtina. Në kushtet e rrezikshme të shkaqshme dhe për vetë arsyen sepse dëbora ka qenë e lagështë pasi kishte ra ditët e fundit dhe ecja me kemi ishte mas e vështirë. Përveç Qafës së Thores izoluar prej javës është edhe parku kombëtar i Thethit, që sipas Agim Dardhës, pavarësisht tentativave, rruga nuk është hapur ende.